Fillimisht nga intervista jonë e fundit, duke që është progresuar, pra, ka ecur më parë, më shumë qeveria shqiptare në këtë iniciativë. Fillimisht përse duhet ndalemi pak tek uji, pra do jetë uji që do jetë falas, është thënë nga një draft që është publikuar. Është një nga mënyra për të lehtësuar biznesin e armatimit për ato uzina ose linja që do merren me këtë, sepse ka një konsum të madh ujë në gjitha proceset teknologjike. Kjo është një. Po përse është investimi minimalisht duhet jetë të paktën 25 milion euro? Ka shumë investime kërkon kjo industri? Dalemi pak gjërësisht. Dhe bëjmë një krahasim me rajonin, si është Shqipëria? Unë them që kjo shifrë është minimale, është akoma pak, sepse të ringrësh industrinë tonë që u shkatërrua, pothuajse në total, kërkon vlera shumë të mëdha financiare. Kështu që ky është hapi i parë me një vlerë minimale për të iniciuar fillimin e industrisë ushtarake. Rajonin, sepse ka kosto shumë të lartë. I marim hapasapi, përse ka kosto kaq të larta? Është vetë, si të thuash, arma kërkon, për që të prodhohet një armë, kërkohen parametrët të caktuar, duke filluar nga lëndët e para. Që janë? Për shembull, për të prodhuar një pushk ose një automatik Kalashnikov të zakonshme, që është armët më të zakonshme, më të thjeshta, më masive, kërkohen disa marka çelikish, duke filluar nga çeliku i destinuar për konstruksionin kryesor të armës, plus çelike speciale, çelike inox, çelike për susa e tjerë që kanë kosta shumë të lartë.